Nuk është që ditën e sotme ka skuadra të vogla. Ne provuam me para disa muajsh me Luksemburgun që e morëm lehtë ndeshjen dhe humbëm. Edhe duhet më patjetër që çdo ndeshje të përgatitemi të marrim vetëm 3 pikë. Objektivi jonë është vetëm 3 pikë me këtë ndeshje që të shkojmë me moralin e lartë në Maqedoni. Nuk kam dalë stërvitje këto dy ditë, po besoj që deri çtunën do jem domethënë i gatshëm për trajnerin, për të luajtur ndeshje. Mundohem çdo ndeshje të jap më të mirën, baj gola, pastaj se sa do arrij, do ta kaloj apo do arrij më pak, këtë nuk e di. E marrë çdo ndeshje për mua është si një finale, edhe kur vinë kombëtarë, domethënë mundohem që të jem formën time 100%, që të shënoj sa më shumë gola, të ndihmoj ekipin edhe kombëtarën gjithë si Shqipëri. Duhet të shikojmë ndeshjen e parë me Liechtenstein të fitojmë, se është e rëndësishme të fitojmë këtë ndeshje, pastaj do mendojmë për Maqedoninë. Besoj se gjithë e dinë se Maqedonia është një skuadër më e përgatitur me më lojtar me emër sesa Liechtenstein. Po, si që dini, futbolli është i çuditshëm, nuk e di kur si shkon ndeshja. Po besoj që duhet të fitojmë ndeshjen e parë, që të marrim entuziazëm për ndeshjen e dytë. Tifozët duhet vinë gjithmonë për krajin kombëtar, sepse nuk është një skuadër kampionati që mund ta shihsh çdo ditë ndeshje, çdo shtunë, çdo dile. Ne jemi lojtarë që vinë për të luajtur për kombin tonë, siç ato vinë për të pa kombin e tyre. Besoj që do bëjnë të mirë, na japin një dorë siç kanë bërë gjithmonë, dhe unë nuk besoj që do na lajnë vetëm, sepse shqiptarët kurse na kanë lënë vetëm.